ke sekretari i parë. I kështë shkuar lajmi atit. Tha, qa ke në ngja qitë nga thoi shtë shumë? Dhe jo të të them një të shka thashun, nuk e di, po më mendoj në kjo të vazhdojmë kështu në eve nuk kemi mirë. Thashun, na dozi kështu në një shpi, ishin shpal kulak, atë, qa kulak dhe shpal ishë ata ishin kajtë veta familje madhe, gjithë punëtor, njerës të ndershëm, qa kanë bo? Kanë vra njeri, kanë prej njeri, kanë bodu një keq njeriut, i kanë shpal bildur mrenda nuk shkojnë ke njerës. Edhe, në thanë vetas, ne du të japëm, për mos keni të njështë. Përëndaj, sa të thonjë ti, po të them unë. Ne qofë se ti nuk i bon atë dhe, që atine të japësh triskat e frontit, unë të shkoj ke në Verogja. Do pështuaj me në Verogjën. Ti kështu kështu po bëhet. Ti të nesërmen i pëjshim me triska frontit. Shpëton, dollën jashtë, i shkojshin njerës fisi. A ma shumë të tjerë pastaj vuajtën një kalvar të gjatë, dhe i sa erdhëm në demokraci. Po demokracia si erdhë? Në këndvështrimin tëndë? Demokraci, nuk mund të kjetë demokracia jo kur përpasës njeri me tjetrin, me presione, me frikë, dhe i tjetrin, që ke qenë komunistë. Unë kam qenë sekretar për tje shumë kërë. Vinte vlaj për vlanë, i thosha, unë jam sekretar për tje, këtë një problem në familje, të vitën të ndimoj, këtë një halë. Me këte punë shko kë operativi, jo kë mua. Ja pres një unë. Si i për ndryshimet e tranzicionit? Tranzicionit, thamë, ti tani e përmbisëm komunizmin, edhe unë kam qenë në kongresin e dhejtë, atje, kur Ramizalia mendoj, tha, unë nuk më të baj di poste edhe presidenti edhe sekretari partis, edhe propozoj Fatos Nanon. Fatos Nanon e kundrështoj. Unë gritë... Dritora Golli. Dritora Golli, tha, mere për Sipër do të ndimoj unë. Edhe pranoj Fatos Nanon në atë. Dhe van, etën, u bodhë Fatos Nano, njëri intelektual, njëri kështu. Erdi, si në momenti si... e protestës se arrestoj Sali Berisha, e futë edhe në burkë. E ma në fund të aji bërë gjyqin i mori edhe paret. Si socialisti vjetër u shgënjeve nga Fatos Nano? Fatos Nano, një gjopë.